Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë arrihet të mësohet se është dy personat edhe një herë theksoj kanë pasur rolin e ekzekutorit, ndërsa një person tjetër ka drejtuar automjetin tip Volkswagen. Zona ku ka ndodhur ngjarja në fakt nuk ka kamera sigurie. Më herët ka pasur, por për shkak të operacionit fiet janë sekuestruar më herët. Ndërsa nga ana tjetër ajo çfarë mësohet nga kjo ngjarje është se pikërisht në automjet janë gjetur edhe dy kalashnikov, të cilët dyshohet se janë pikërisht armët të përdorura nga ekzekutorët lidhur me këtë ngjarje të regjistruar mbrëmjen e shkuar. Ndërsa nga ana tjetër ajo çfarë rezulton dhe çfarë kemi arritur të mësojmë deri në këtë momente bëhet me dije se automjetit të cilën kanë përdorur autorët për të kryer edhe ekzekutimin është dyshohet se është vjedhur në Tiranë. Këto janë edhe informacionet që ne kemi arritur të mësojmë lidhur me këtë atentat të kryer mbrëmjen e shkuar, ku në fakt ajo çfarë vlen të theksohet është se pikërisht objektivi i personave të cilët kishin si objektiv ka ishën pikërisht Gentian Betja, ku në fakt ajo që vlen të theksohet për të është atentati i tretë, pasi kujtojmë se një atentat është kryer në vitin 2016, ku pikërisht është vendosur një lëndë eksplozive në makinën e tij dhe ku ka mbetur i lënduar me dëmtime të lehta, ndërsa më pas një tjetër atentat është regjistruar edhe në vitin 2022, një vit më parë, ku pikërisht ai ka qenë duke lëvizur me automjetin e tij, ku është qelluar me Kalashnikov sërish, pra atentati i dytë dhe ky i mbrëmshëm ka qenë dhe atentati i tretë ndaj këtij shtetasi. Sara, për ta sqaruar edhe një herë, Banesa ka qenë në pronësi të Betjas. Ka pasur pjesëtar të tjerë të familjes në banesë, lidhja e tij me viktimën dhe të plagosurin ka të tjerë të lënduar përveç këtyre të dyve pra viktimës edhe të plagosurit. Pikërisht banesa që ju shihni pas shkrave të mi është në shtet në pronësi të Gentian Betjas dhe në momentin që ka ndodhur edhe atentati mbrëmjen e shkuar Gentiani nuk ndodhej në banesë, por në momentin që ka arritur pikërisht kunati i tij dhe së bashku me djalin e tij ka ndodhur dhe djali atentati dhe ndërkohë nga ana tjetër mësohet se në banesë ka pasur djali i Gentianit. I Gentianit. Mësohet se në banesë ka pasur dhe në banesë mësohet se ka pasur dhe persona të tjerë ku përveç djalit të mitur i cili ka mbetur i plagosur nga atentati është edhe një 10 vjeçar tjetër i cili ndodhet i shtruar pranë spitalit ushtarak në kryeqytet ku ndërkohë bëhet me dije se 10 vjeçari është jashtë rrezikut për jetën ndërsa 13 vjeçari ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore për jetën. Këta të dy janë fëmijët e Gentian Betjas. Të dy janë fëmijët e Gentian Betjas. Gentiani ka pasur dhe fëmijë të tjerë në banesë, por fatmirësisht i kanë shpëtuar plumbave të cilët pikërisht atentatorët kanë qelluar në drejtim të banesës dhe bëhet me dije se janë rreth 40 gëzhoja të cilat janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale të cilët janë qelluar në drejtim të banesës. E kuptoj. Nuk e di ka ndonjë detaj nga policia, kanë qenë një apo më shumë persona me një armë apo më shumë armë me të cilat është gjuajtur drejt shtëpisë. Deri në këtë moment, sa i përket dyshimeve dhe informacioneve paraprake, bëhet me dije se janë tre persona të cilët kanë marrë pjesë në këtë atentat, dy prej tyre kanë pasur rolin e ekzekutorëve, ndërsa një person tjetër bëhet me dije se ka qenë në drejtimin e automjetit i cili është djegur, vetëm pak minuta më pas pasi ka ndodhur atentati dhe ndërkohë në automjetin e djegur janë gjetur gjithashtu edhe dy armë Kalashnikov, të cilët dyshohet se janë përdorur pikërisht nga autorët për të kryer edhe ekzekutimin i cili objektivi e theksova dhe më herët ka qenë Gentian Betja, por fatkesisht nga ky atentat të mbeti i vrar kunati i tij dhe të plagosur dy fëmijët.